Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ qendror. Do të jemi së bashku, por si fillim le të njihemi me titujt kryesor. Ditëlindja e 22 e Florindës ishte e fundit fest për vajzën dhe dy prindrit e saj që humbën jetën në aksidentin tragjik rrugës së kthimit nga Elbasani në Tiranë. Të plagosur rënd me rrezik për jetën, vajza tjetër e familjes Bibaj dhe i fejuari i saj. Në vijim të turit elektoral, kryeministri Rama është ndalur në Bashkinë e Pustecit ku prezantoi kandidatin e të majtës në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Rama foli për ekzistencën e një kurthi politik që po i bëhet Shqipërisë nga brenda për të bllokuar antarësimin, duke ngritur gishtin e akuzës ndaj presidentit Meta dhe ish kryeministrit Berisha. Kreu opozitës Lulzim Basha vijon të mos tërhiqet nga ideja e tij dhe e partive opozitare për të penguar zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Sipas Bashës, edhe pse deri më tani janë arrestuar qindra protestues, ata përsëri nuk tremben. Për Lulzim Bashën, Rama kërkon të ngjallë panik. Gjykata e Elbasanit ka dhënë masat e sigurisë për të arrestuarit pas protestës kundër kryeministit Rama në Librazh. Ish deputeti Aurel Bylykbashi, detyrim paraqitje dhe 3 zyrtarë të PD-s janë lënë të lirë, ndërsa për 4 zyrtarët e tjerë është vendosur masa e sigurisë arrest me burg. PD e ka cilësuar gjyqfar si bërë me urdhër të Ramës. Prerja e pemëve në zonën e Kodërvilës në Durrës rrezikon seriozisht banesat. Edhe pse zona konsiderohet me rrezik të lartë sismologjik për shkak të erozionit, pemët po priten nga një firmë ndërtimi që ka marrë leje për ndërtimin e 4 pallateve. Banorët janë ngritur në protestë dhe akuzojnë gjykatësit e apelit të Durrës që rrezikoi vendimin e shkallës së parë për pezullim të ndërtimeve. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut nxit vendet anëtare të BE-s që do të caktojnë datën duke nënvizuar se hapja e negociatave nuk është antarësimi menjëhershëm. Zaev ka kujtuar se vendi i tij përmbushi detyrat duke ndryshuar emrin. Presidenti Donald Trump e quajti të tmerrshëm kryetarin e Bashkisë së Londrës Sadiq Khan. Reagimi i tij në Twitter erdhi pas një sëraktesh dhune, ku brenda 24 orësh humbën jetën 3 vetë dhe u plagosën 3 të tjerë. Ishin titujt kryesor, vijojmë tani gjërësisht. Ditëlindja e 22 e Florindës ishte e fundit fest për vajzën dhe dy prindrit e saj që humbën jetën në aksidentin tragjik rrugës së kthimit nga Elbasani në Tiranë. Të plagosur rënd për jetën janë vajza tjetër e familjes Bibaj dhe i fejuari i saj. Ditëlindja e 22 e Florinda Bibajt rezultoi fatale për të dhe familjen e saj, e cila humbi tragjikisht jetën në një aksident. Familja Bibaj së bashku me dhëndrin e tyre kishin shkuar në Elbasan për të festuar ditëlindjen e vajzës, po rrugës në kthim afër rreth rrotullimit të një qendre tregtare në Sauk, makina e tyre tip BMW X5 në shpejtësitë e normave të lejuara humbi kontrollin. Rreth 150 metra ka përshkruar makina BMW X5 ngjyrë zezë me të cilën udhëtonte familja Bibaj nga momenti që humbi drejtimin e mjetit. Përplasja e parë ndodhi me bordurën e rreth rrotullimit dhe pasi e përshkroi të gjithën atë, u përplas me bordurën e rrugës, ku më pas makina u rrotullua në rrugë derisa përfundoi lëvizjen. Si pasojë e përplasjes humbën jetën në vend prindrit Bardog dhe Valentina Bibaj, si dhe 22 vjeçaria Florinda, ndërsa mbeti e lënduar rënd motra 26 vjeçare Giuliana dhe i fejuari i saj, Alentin Alia, i cili ishte në drejtimin e mjetit. Të dy po marrin ndihmë mjekësore në spital. Ky rreth rrotullim është kthyer shpesh në burim aksidentesh. Përdoruesit e saj, drejtuesit e mjeteve, shprehen se duhet të ndërtohet një mbikalim. Por pas këtij aksidenti tragjik, një tjetër u shënua në rrugën e Durrësit në kryeqytet. Mësohet se një grua këmbësore është përplasur nga një autoambulancë teksa kalonte rrugën. 70 vjeçaria është transportuar nga ambulanca që e përplasi drejt spitalit, por pak orë më vonë ajo ndoroi jetë. Në vijim të turit elektoral, kryeministri Rama është ndalur në Bashkinë e Pustecit ku prezantoi kandidatin e të majtës në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Rama foli për ekzistencën e një kurthi politik që po i bëhet Shqipërisë nga brenda për të bllokuar antarësimin, duke ngritur gishtin e akuzës ndaj presidentit Meta dhe ish kryeministrit Berisha. Me tone të zbutura, Rama ka folur për sheshimin e debatit në distancë me presidentin e Maqedonisë së Veriut pas deklaratave të këtij të fundit për shkëputjen e Maqedonisë nga procesi i përbashkët me Shqipërinë. Gjatë pas drekës, kryeministri Edi Rama është ndalur në Bashkinë e Pustecit, zonë ku jeton një pjesë e minoritetit maqedonas. Gjatë prezantimit kandidatit majt në zgjedhjet vendore të 30 qershorit, kryeministri është rikthyer sërish debatit në distancë, që shkaktoi deklarata e presidentit Maqedonisë së Veriut,
Pasi ky i fundit I ka kërkuar zyrtarisht Këshillit të Evropës që të ndajë procesin e anëtarësimit të Maqedonisë nga ai Shqipërisë. Por ndryshe nga një ditë më parë, Rama ka përzgjedhur tone më dashamirëse ndaj kreut të shtetit fqinj. Unë dje bëra një prononcim për një tjetër mik të mirë që është presidenti I Maqedonisë Veriut, lidhur me një deklaratë bërë prej tij ku lexoha në një mënyrë të nënkuptuar se problemet në Shqipëri nuk duhet të jenë pengesë për Maqedoninë e Veriut dhe se nënkuptimi shkonte që mund të ndahen. Ndërpresim kronikën për të shkuar live në selinë e Partisë Demokratike është zoti Lulzim Basha në një deklaratë për mediat për sa I përket arrestimit të kryetarëve të degëve në Porrenjas dhe Librazhd. Zotin Bujar Vreto dhe kryetarin e Partisë Demokratike të Porrenjasit, zotin Arjan Karriqi, si dhe 2 qytetarë të tjerë, zotin Dashamir Boja dhe zotin Bujar Klojku. Krimi tyre është se kanë protestuar në buzë të rrugës ku kaloi Edi Rama. Është vendim burracakësh I gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar të Edi Ramës. Është represion ndaj kundërshtarëve politik I urdhëruar direkt nga Edi Rama. Qëllimi është vetëm një: persekutimi dhe trembja e kundërshtarëve politik për të shuar protestën dhe përpjekjet kundër qeverisë së kriminalizuar të Edi Ramës. Duke shprehur solidaritetin tim për familjet e 4 demokratëve të arrestuar, që nuk do I kenë prindrit dhe bashkëshortët sonte në shtëpi, dua të I drejtohem Edi Ramës dhe klanit të tij kriminal në qeveri. Opozita nuk friksohet. Opozita nuk trembet. Opozita nuk tërhiqet. Unë, të gjithë demokratët në çdo cep të Shqipërisë dhe të gjithë qytetarët e bashkuar, do ta luftojmë këtë qeveri kriminale derisa Edi Rama dhe kriminalet e tij të dalin para drejtësisë të vërtetë. Dua t'ju drejtohem gjithashtu të gjithë policëve, prokurorëve dhe gjyqtarëve të Elbasanit, të cilët sot vendosen të mbajnë të burgosur politik njerëz të pafajshëm, ndërkohë që kanë vite që tolerojnë dhe mbrojnë krimet e Qazim Sejdinit, Taulant Ballës dhe bandave të Elbasanit. Ju e dini fare mirë se çfarë është ligji dhe drejtësia. Ju e dini fare mirë se është kriminale që një prokuror dhe një gjyqtar të braktisë ligjin dhe interesin publik për t'i shërbyer politikës dhe krimit. Ju e dini, edhe ne e dim. Të gjithë njerëzit e din. Edi Rama mund t'ju ketë premtuar se do t'ju afal korrupsionin dhe shkeljet ligjore. Edi Rama mund t'ju ketë premtuar se do t'a kaloni vetimin. Kurse unë dua t'ju premtoj se shpejt do t'a shoqëroni Edi Ramën para drejtësisë. Prokurori dhe gjyqtari korruptuar është funksionari më I rrezikshëm në shoqëri. As njerëzit dhe as unë nuk do të harrojmë dhe as nuk do të falim krimin dhe korrupsionin tuaj. Tani dua t'ju drejtohem të gjithë ju bashkëqytetarë. Në 21 vjet pushtet, Edi Rama ka vjedhur për ditë çdo gjë që I ka dalë përpara. Në etjen e tij të pangopur për para, ai u fut që herët në rrugën e bashkëpunimit me krimin. Kjo rrugë e çoi në më shumë krime dhe e ka sjellë në një pikë ku tashmë ai dhe krimi janë e njëjta gjë. Për shumë vite vjedhjen, korrupsionin dhe krimin e tij Edi Rama e mbuloi me propagandë dhe me aftësinë e tij të madhe për të mashtruar dhe gënjur pas një lloj skrupulli. 10 milion euro janë harxuar për të kapur mediat
dhe zërat publik me qëllim fshehjen dhe manipulimin e të vërtetës përmes propagandës dhe keq informimit. Por vendimi i tij për të lejuar kultivimin dhe trafikun masiv të drogës dhe për të përdorur paratë e drogës për të marrë dhe ruajtur pushtetin ishte fatal për të, sepse ky krim nuk mund të fshihej dot si të tjerët. Tani, e gjithë bota po zbulon më në fund Edi Ramën e vërtet. Një të inkriminuar pa ndjenja, i cili për para dhe karrike nuk ndalet para asgjëje. Një megaloman diabolik që nuk njeh as familje, as shoqëri, as popull, as atë. Tani që e ka zbuluar, tani që e ka kuptuar se u zbulua dhe se pushteti nuk e mban dot më me blerje zgjedhjesh dhe propagandë, Edi Rama ka vendosur ta mbajë atë me dhunë. Pasi asgjësoi gjykatat dhe vuri në kontroll të plot prokurorinë, ai ka disa muaj që ushtron dhunë sistematike kundër opozitës, kundër qytetarëve. Mbi 500 qytetarë janë ndaluar gjatë 5 muajve të fundit. Mbi 50 qytetarë janë arrestuar. Me 10 gazetarë janë dhunuar në krye të detyrës. Me mijëra qytetarë janë sulmuar me gaz lotësjellës dhe mjete të forta nga policia. Por dhuna e tij dështoi. Njerëzit nuk u friksuan. Protestat u bën për herë e më të mëdha. Në protestën e fundit ka patur qytetar pa asnjë lidhje me partitë e opozitës, aq sa nuk ka patur kurrë më parë. Protestat tona janë protestat mëdha popullore, janë protestat njerëzve që nuk pajtohen më me krimin dhe korrupsionin që po shkatron jetën e njerëzve. Kjo e ka trembur dhe e ka futur në panik Edi Ramën. Prandaj tani ai ka vendosur të zbatojë një plan të rrezikshëm për nxitjen e ndarjeve dhe përplasjeve sociale në Shqipëri. Edi Rama tani po kërkon të nxjisë dhunë masive në Shqipëri. Ai po kërkon të nxjisë përplasje mes qytetarëve, po kërkon të nxjisë luftë mes militantëve të ndryshëm politik, po kërkon të nxjisë vllavrasjen mes shqiptarëve. Për këtë qëllim, ai po përdor policinë, prokurorinë, gjykatat dhe mercenarët e tij në media për të krijuar ngjarje që provokojnë, që ndezin emocionet, që nxisin revoltim dhe reagim publik. Këtë qëllim kanë arrestimet e fundit të drejtuesve të Partisë Demokratike. Këtë qëllim kanë përplasjet e policisë me qytetarët protestues. Këtë qëllim ka vazhdimi një fushate të paligjshme. Këtë qëllim ka retorika e djegjes, përmbysjes dhe dhunës. Motoja e Edi Ramës tani është çdo gjë të sakrifikohet, çdo gjë të shkretohet, vetëm që ai të ruaj karriken dhe milionet e tij. Është një plan i dëshpëruar që do të sjellë fundin e tij. Dhe ne nuk do të lejojmë që fundi i Edi Ramës të arrihet me kosto për Shqipërinë. Ndaj, dua të bëj thirrje së pari të gjithë atyre që ndjekin verbërisht nga pas në këtë aventurë që mos të bëhen kurbani i Edi Ramës. Ju bëj thirrje veçanërisht punojësve të institucioneve ligjzbatuese, refuzoni të bëheni veglat verbra për të shkelur ligjin, për të dhunuar popullin dhe për të kryer krime në emër të Edi Ramës. Nuk do të na thyeni dot. Ne nuk do të na lëvizni asnjë centimetër. E drejta, e ndershmja, ligji dhe drejtësia janë në anën e njerëzve. Ju jeni në anën e krimit, në anën e dakove, sejdinve, gjiknurve, manjve, ballave, gjafajve, avdylave, bajrave, shullazve dhe kriminalëve të tjerë. Ju jeni në anën e Edi Ramës, një hajduti të kriminalizuar që do ta ketë fundin e keq. Ju keni ende kohë të reflektoni.
Ju bëj thirrje të gjithë demokratëve dhe të gjithë qytetarëve që të vazhdojmë të jemi kurajoz dhe të bashkuar si deri më sot. Ne jemi të fortë, ne jemi të vendosur, ne kemi të drejtën me vete. Do protestojmë, do qëndrojmë deri në fitore. Të bashkuar nuk na ndal dot askush dhe asgjë dhe i fusim frikën në palc Edi Ramës dhe mercenarëve të tij. Ftoj të gjithë qytetarët që të na bashkohen në protestën e premtes së ardhshme. Forca jonë është e pathyeshme, sepse ne jemi shumica, sepse ne jemi e drejta, sepse ne jemi e vërteta. Ne luftojmë për të ardhmen e fëmijëve tanë, kurse ata janë zvarranik që luftojnë për karriken që kanë marrë duke ju vjedhur votën, parat, pronat, lirin dhe mundësit. Tani është koha t'i merrni mbrapsht. Asnjë hap pas, deri në fitoren e betejës tonë për Shqipërinë si gjithë Europa. Faleminderit. Ishte zoti Lulzim Basha në këtë deklarat për media, ndërkohë ne vazhdojmë më tej me edicionin informativ në kronikën që ndërprem pak minuta më parë. Në vijim të turit elektoral, kryeministri Rama është ndalur në Bashkinë e Pustecit, ku prezantoi kandidatin e të majtës në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Rama foli për ekzistencën e një kurthi politik që po i bëhet Shqipërisë nga brenda për të bllokuar antarësimin, duke ngritur gishtin e akuzës ndaj presidentit Meta dhe ish-kryeministrit Berisha. Me tone të zbutura, Rama ka folur për sheshimin e debatit në distancë me presidentin e Maqedonisë Veriut pas deklaratave të këtij të fundit për shkëputjen e Maqedonisë nga procesi i përbashkët me Shqipërinë. Gjatë pasdrekës, kryeministri Edi Rama është ndalur në Bashkinë e Pustecit, zonë ku jeton një pjesë e minoritetit maqedonas. Gjatë prezantimit kandidatit majt në zgjedhjet vendore të 30 qershorit, kryeministri është rikthyer sërish debatit në distancë, që shkaktoi deklarata e presidentit Maqedonisë së Veriut, pasi ky i fundit i ka kërkuar zyrtarisht Këshillit të Evropës që të ndajë procesin e antarësimit të Maqedonisë nga i Shqipërisë. Por ndryshe nga një ditë më parë, Rama ka përzgjedhur tone më dashamirëse ndaj kreut të shtetit fqinj. Unë dje bëra një prononcim për një tjetër mik të mirë që është presidenti i Maqedonisë Veriut, lidhur me një deklaratë bërë prej tij ku lexoa në një mënyrë të nënkuptuar se problemet në Shqipëri nuk duhet të jenë pengesë për Maqedoninë e Veriut dhe se nënkuptimi shkonte që mund të ndahen në trajtimin e tyre. Presidenti më shkruajti edhe u sqaruam lidhur me këtë deklaratë. Faturën e fajit për qëndrimin e ri të Maqedonisë së Veriut kundrejt Shqipërisë, Rama ja ka faturuar presidentit Ilir Meta, duke akuzuar këtë të fundit se po punon për të penguar proceset integruese të vendit në bashkëpunim me krerët e opozitës. Shqipëria është në një përpjekje të brendshme për t'i shpëtuar një kurthi të ngritur nga brenda. Presidenti i Shqipërisë është pjesë e përpjekjes për të krijuar deri në fund një dyshim që të kthehet në bindje tek ata që ne duhet i bindim së bashku se Shqipëria nuk meriton çelë negociator. Me brutalitetin dhe me papërgjegjshmërinë me të cilën ai trajton Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, ndërhyrjen skandaloze në procesin zgjedhor, në funksion të plot të një plani, ku ai është koka, së bashku me Sali Berishën, Lulzimi dhe Fallxhoria janë thjesht dhe vetëm marionetat e tyre. Mëtej, Rama i ka kërkuar qytetarëve që të shkojnë të qetë dhe të sigurt në zgjedhje, duke premtuar se në 30 qershor nuk do të ndodhë asgjë e keqe. Nuk ka asnjë kërcënim real, kjo është e gjitha një furtunë në filxhan dhe si e tillë edhe do të tretet bashkë me ata.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka sulmuar ashpër kryeministrin Edi Rama, ndërsa i kujton atij se Shqipëria nuk do të digjet pavarësisht gjuhës që përdor kryeministri. Ai shton se i vetmi që do të largohet nga pushteti është Edi Rama së bashku me mercenarët e tij. Sipas tij, opozita shqiptare nuk trembet dhe këtë po e tregon çdo ditë në rrugët e Shqipërisë, e cila e pret me protesta Ramën gjatë takimeve të tij elektorale. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla ka deklaruar se marrja si i pandehur i kryedemokratit Lulzim Basha për çështjen e lobimit rus në Shtetet e Bashkuara është një rast i paprecedent. Nga Selaniku, ku u takua me migrantët shqiptar, Balla tha se majoranca do të nisë procedurat për shkarkimin e presidentit të Republikës. Numri 2 i Partisë Socialiste Tauland Balla ka vlerësuar si të papranueshme përfshirjen e kreu demokrat Lulzim Basha në çështjen e lobimit rus në Shtetet e Bashkuara. Në takimin me emigrantët shqiptar në Selanik të Greqisë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste tha se demokratët e thjeshtë nuk e meritojnë një drejtues si Basha. Në këto 28 vite të demokracisë tonë të re, ky është rasti më i rënd i përfshirjes së interesave të dyshimta nga vend apo një vend që nuk është miqësor me vendet e NATO-s, nuk është miqësor me SBA, por nuk është miqësor as me Shqipërinë, nuk ka qenë kurrë miqësor me Shqipërinë, teksa 2 oligarkë rus kanë paguar $1 milion në interes të agendës as pak pro-shqiptare të Lulzim Bashës. Balla paralajmëroi zbatimin e përcaktimeve kushtetuese dhe ligjore për shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta, për shkak se dekreti për anullimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit është një akt në kundërshtim me kushtetutën. Do ta institucionalizojmë atë që paragrafi 2 i kushtetutës, i 19 kushtetutës sankcionon se çfarë ndodh kur presidenti thyen kushtetutën. Presidenti shkarkohet kur shkel kushtetutën. Sepse sikurse një qytetar i thjesht kur shkel një ligj, kur thyen kodi rrugor, gjobitet presidenti kur shkel kushtetutën shkarkohet. Tauland Balla garantoi se me 30 qershor qytetarët shqiptar do të shkojnë drejt qendrave të votimit për të zgjedhur kryebashkiakët e rinj. Kandidati socialist për Bashkinë e Tiranës Erion Veliaj ka kërkuar votën banorëve të Pezës dhe Vaçarit për një mandat të dytë. Kur nga zgjedhjet na ndajnë vetëm 2 javë, Veliaj ka ftuar banorët të marrin pjesë në votim në 30 qershor për të vendosur me votë të ardhmen e tyre. Peza ishte ndalesa e radhës e kandidatit socialist Erion Veliaj, i cili pasi bëri një bilanc të punëve të bëra edhe në këtë njësi, si dhe projektet e tjera që do të pasojnë, tha se 30 qershori do të jetë referendumi që do të vendosë për 30 vite që do të vinë për familjet shqiptare. Veliaj theksoi se opozita nuk di të respektojë rregullat e lojës demokratike, pasi edhe kur humbet thellë, kërkon ta gjejë të keqen tek të tjerët. Ka nik nga Këshilli Bashkiak, unë se kisha vënë ala shiritin, si isha betua akoma. Lul Basha e vodhi mandatin e Edi Ramës, ama masi mbaroi gjithë ajo lemeri e vjedhjes me gjykat, Partia Socialiste ishte aty. Përsa kohë që gjykata e vendosi ashtu, ne u treguam me dinjitet. Këta, edhe kur rrifen 8-2, s'tjapin dorën. Këta edhe kur rrifen 8-2, nuk lejnë me punu. Dhe po mundohen të na bindin ne. Ne socialistë do na bindin ne. Ne qartazi s'bim dakord me ta. Ne s'bim dakord kur të kthehet prap Saliu, e të kthehet prap Tit Vasili, e të kthehet prap gjithë politika prostatës, edhe të na qeverisën ne. Nuk e pranojmë ne këtë. Sa kaq nëndrojq, Veliaj i kërkoi socialistëve, por ju drejtua edhe demokratëve me një mesazh duke u bërë thirrje që të bashkohen me PS-n, si e vetmja forcë politike që nuk ka tradhtuar asnjëherë interesat e qytetarëve dhe të vendit. Asi nuk njët mirë kur antarët e tut Këshillit Bashkiak s'kan ardhur për asnjë vendim social. Megjithatë unë ju them atyre merrni zemër se ka i parti që është Partia Socialiste, që e ma fjalën, që i çop punën deri në fund, që është besnike, që është një parti patriotike. Kryebashkiaku Erion Veliaj tha se zhvillimi i zgjedhjeve më 30 qershor i shërben demokracisë së vendit. Kandidatët e Partisë Socialiste po angazhohen të mbrojnë votat përballë presionit që siç thon ata po ju bëhet qytetarëve përmes skenarëve të ndryshëm të opozitës. Kandidati i Partisë Socialiste në PUK, Gjon Gjona, i gjatë një takimi elektoral, ju bëri të qartë banorëve se do të garantonte votat e tyre duke u angazhuar dhe privatisht.
Në kulmin e debatit politik kur opozita deklaron se në 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje, kandidatët e Partisë Socialiste jo vetëm që janë të angazhuar për zhvillimin e zgjedhjeve me 30 qershor, por zotohen se do të mbrojnë votat me çdo kusht. Gjatë takimit elektoral në Lufqerret, ku i pranishëm ishte dhe drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës Ditmir Bushati, kandidati të majtës në Puk Gjon Gjonaj u zotua se do të mbrojë dhe privatisht votat e 30 qershorit, teksa u ndal tek presionet që po ju bëhen qytetarëve për trazira. Keni të bindur për një diçka. Me çdo kusht, me çdo forme, do ta mbrojmë votën tonë. Lepujt nuk kanë për dalë në rrugën tonë që e kemi shtruar, kemi sakrifikuar për ta shtruar kështu dhe kemi marrë gjitha masat për ta ruajtur e për ta administruar. Sa dalin gjithë farllafesh, nuk do t'i lëmë me votu. Do të marrim markat e votimit. Do të hedhim boj, do të hedhim ata dhe këte. Tini të binur, unë asnjë lidhje nuk kam sot, normalisht nga ky moment e në vazhdim me policinë e shtetit. Kam vetëm privatisht. Dhe privatisht do t'i mbroj deri një dhe tini të binur të garantuar 100%, nuk do asnjë nim polic fare. Në qoftë se një orë votimi, një vot, e kuj do qoftë ai, për mua mballësia votës është e njëjtë. Do të cënohet nga ato lepuj laknash, tini të bindur që u kam detyrimon. Gjonaj, i cili po zhvillon fushat intensive në çdo fshat, kandidoni vetëm për kreun e Bashkisë së Pukës, pozicion të cilin e mban prej 4 vitesh. Pas përgjimeve të bëra publike nga gazeta gjermane Bild pak javë më parë, gazetari Peter Tjede ka paralajmëruar se ditën e nesërme do të bëhen publike të tjera. Sipas Peter, gazeta gjermane ditën e nesërme do të bëjë publike të tjera përgjime. Gazetari i gazetës gjermane këtë gjë e kishte paralajmëruar edhe më parë, por sot ka dhënë kohën se kur ata do të bëhen publike për lexuesit e saj. Në përgjimet e mëparshme të gazetës Bild shfaqeshin bisedat mes gazetarëve të Partisë Socialiste dhe Astrid Avdylajt, i konsideruar si turi i bandës së Shijakut. Mes 6 përgjimeve të para në bisedë me Avdylaj shfaqej dhe kreu aktual i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. Prerja e pemëve në zonën e Kodërvilës në Durrës rrezikon seriozisht banesat. Edhe pse zona konsiderohet me rrezik të lartë sismologjik për shkak të erozionit, pemët po priten nga një firmë ndërtimi që ka marrë leje për ndërtimin e 4 pallateve. Banorët janë ngritur në protestë dhe akuzojnë gjykatësit e apelit të Durrës që rrëzuan vendimin e shkallës së parë për pezullim të ndërtimeve. Kurora i gjelbër e Durrësit ose moshkëria e qytetit bregdetar në zonën Kodërvil është duke u masakruar ditët e fundit. E konsideruar si zonë me rrezikshmëri të lartë sismologjike për shkak të erozionit dhe rrëshqitjeve masive të dherave, në këtë zonë ndërtimet u pezulluan për dekade me radhë, po ashtu edhe prerja e pemëve. Pemët e mbjella 70 vite më parë me punë vullnetare për të parandaluar erozionin, po priten nga një firmë ndërtimi, e cila ka marrë leje për ndërtimin e 4 godinave pallate, pikërisht në maj të Kodrës. Banorët kanë reaguar duke protestuar ndaj masakrës që po i bëhet lagjes së tyre. Fillimisht ata nisën një betejë ligjore dhe gjykata e shkallës së parë dha vendimin si mas sigurie pezullimin e punimeve. Jola Hysa është një prej banorëve që tregon se si asnjë prej institucioneve vendore dhe qendrore nuk kanë marrë parasysh kërkesën e banorëve të lagjes, të cilët rrezikohen seriozisht nga ndërtimi i këtyre godinave në maj të Kodrës, pak metra larg Vilës së Zogut. Në 2017 ram në dieni shumë rastisht për një leje zhvillimore dhe i kërkuam informacion Bashkisë Durrës në lidhje me çfarë po ndodhte. Na u dha një përgjigje nga kryetari i bashkisë që nuk kishte asnjë lloj kërkese për leje ndërtimi në këtë zonë dhe në 2018, në gusht të 2018-s, ne u përballëm me faktin e kryer që kishte një leje ndërtimi të dhënë pikërisht këtu. Të marrë vesh pjesën e lejes ndërtimit të marrë nga bashkia, ne kemi bërë ankimim, jo vetëm një ankimim të dytë, jo vetëm në Bashkinë Durrës, por gjithashtu në prokurori, në Agjencinë Kombëtare të Zhvillimit Territorit, kemi qenë në disa institucione, të cilat një pjesë e tyre as nuk kanë dënjuar të na kthejnë përgjigje. Por duke qenë se u gjendëm para këtij fakti, vendosëm që ta çojmë çështjen në gjykat, sepse prerja e
pemëve filloi shumë më herët se sa ishte procesi i dhënies së lejes dhe kjo lloj gjëja alarmoi komplet zonën. Shkalla e rrezikshmërisë mund të shkojë përtej asaj që është zona e dukshme, që në këtë lloj momenti nga pemët e prera është shumë pak evidente. Do të shihni që ajo mund të rrezikojë kishën ortodokse dhe më vonë edhe pjesën e muzeut arkeologjik. Ndërsa gjykata e shkallës së parë ju dha të drejtë banorëve, në gjykatën e apelit ka ndodhur krejtësisht e kundërta. Banorët akuzojnë drejt për drejt trupën gjykuese që mori në shqyrtim këtë vendim. Zgjendim përpara një fakti ku gjykata e apelit, siç mund ta shihni, me kryesues zotin Arjan Qafa, i cili pati probleme në deklarimin e pasurisë dhe është kallëzuar penalisht nga ILDKP-KI-ja, sepse deklaroi që një shumë mbi 30 milion lekësh ai e pat fituar në loto. Dhe normalisht Altina Nasufi dhe Fioralba Prifti, të cilat janë pjesë e këtij gjykimi, ne kemi kërkuar që të ankimohemi edhe pranë KLG-s edhe KPK-s. Gjykata e apelit hedh poshtë masën e sigurisë, duke kërkuar një gjë akoma shumë më absurde, duke kërkuar një siguri qoftë ajo monetare, por nga banorët. Në vend që kjo lloj sigurie të kërkohet nga firma e ndërtimit, sepse bëhet fjalë për shumë shtëpi, kjo kërkohet tek qytetarët. Dhe ai hedh poshtë dhe nuk i duket pa marrë në konsiderat asnjë nga dokumentacionet apo aktet e studimeve, pa e marrë parasysh, shprehet në vendim dhe pa na vënë në dieni për këtë dhomë këshillimi që do të ndodhte në apel, merr vendimin, siç e shihni vendimi është pa firmat e gjyqtare, dhe është vetëm me firmën e kancelarit. Pasi ne kërkuam informacionet dhe gjithë dokumentacionet tona janë zyrtare nga Bashkia Durrës, si ka mundësi që gjykata e apelit nuk e merr për bazë, kur ka dhe vetë oponencë teknike nga Ministria përkatëse. Edhe banorët të tjerë thonë se situata është dramatike, pasi prerja e pemëve ka përshkallëzuar çarin e mureve të shtëpive të tyre që janë aty pranë. Hasan Mejdani është një prej banorëve më të vjetër. Ai thotë se prerja e pemëve të pyllit është tërësisht e ndaluar. Këto shtëpia këtu që janë rrezikojnë nga ndërtimet që duhen të bëjë këtë. Për arsye, sikur hapën gropat e para për kërkim arkeologjike, ne na bëroi ujë nëntokësor, na doli ke themelet e shtëpisë. Edhe shtëpisë time, edhe shtëpisë të komshiut më tan, ujë bëron e poshtë. Ndërtimet që do bëhen këtu nuk janë të rregullta për arsye se rrezikojnë shtëpitë tona. Janë shumë afër shtëpive tona. Antonello Massenti është një shtetas italian i cili jeton në Durrës, fare pranë zonës. Edhe ai i është bashkuar protestës. Si shikoni veten është një masakër pa kuptim. Domethënë një kuptim ka interes se këto njerëz që do të ndërton këto pallate këtu, po edhe ndërtim një pallate këtu është shumë rrezikshme. Unë nuk jam një teknik, po besoj që ka shumë rrezik që rrerë shkon poshtë, domethënë edhe për pallati jon ku banoj unë, edhe për njerëzit që banon këtu është shumë rrezikshme. Këto është zona e vetëm në Durrës që ka një çik gjelberim. Jemi intoksikuar nga smog, nga shumë gjëra të keqa, tu që e kemi e prishin. Mësohet se firma e cila po ndërton ka leje të rregullt ndërtimi. Problemi që ngrenë banorët dhe që shtrohet para opinionit publik është si mund të ndryshojë statusi një zone nga pyll në parcelë ndërtimore, e aq më shumë në një zonë ku rreziku është shumë i madh. Pyet Kisha Katolike e fshatit Kçirë në Puk, prifti katolik i zonës dhe banorët ndjehen të fyer nga ky akt që e cilësojnë të shëmtuar. Fshati Kçirë në Puk është tronditur pas aktit të shëmtuar të thyrjes së kishës katolike të zonës. Keqbërësit kanë hyrë në brendësi të kishës përmes dritareve, ndërsa pas kanë lënë disa dëme materiale. Prifti katolik i zonës tregon për ngjarjen e shëmtuar, teksa thotë se qëllimi i keqbërësve ka qenë të gjenin para, por në kishë nuk ishte vlera monetare. Pavarësisht nga dëmtimet ose nga pasojat materiale, mbetet sigurisht kjo thyrje kishës një gjest mjaft i randëm. Edhe këtë gjesti vetëm na konfirmon e na përforcon në këtë vendim që nuk mjafton që ne të ndëshkojmë të keqen, sepse shteti për shembull e ka sigurisht këtë detyrë që të ndëshkojë edhe të keqen. Për ne kjo është vetëm, mund të themi, gjysmën e punës. Por gjysmë tjetër edhe më e rëndësishme është të mos krijojmë kushtet për
që njerëzit të arrin të veprojnë në këtë mënyrë. Edhe banorët e zonës të tronditur e dënojnë aktin e shëmtuar, teksa ndjen të fyer se tradita u prish. Është një disfat se në kishën tonë s'ka ndodhur kur në gjë. Akti shëmtuam, akti pa i pa gjykueshëm, akti rënë, gjithsesi Zoti që në qiell, ashtu si që kanë thye, ashtu si që kanë bë, është për bleft për veti. Mendosh janë të ri, nuk e dinë ç'a bajnë, por ama është tepër e shëmtuar. Çka vjedhësh në kish, është krimi më i madh që bën njeri. S'ka ndodhur kun në historinë e katolik këshirësja. Dhe për mendimin tim atë që e kanë bërë këtë punë nuk janë nga këshira, se këshirës nuk e kishin bërë këtë punë kurrë për mendimin tim. Në Puk, institucionet e kultit janë ruajtur gjithnjë nga banorët. Akte të tilla nga malësorët konsiderohen si një thyrje në besë e Zotit dhe cënimi i dinjitetit të mbar zonës. Gjykata e Elbasanit ka dhënë masat e sigurisë për të arrestuarit pas protestës kundër kryeministrit Rama në Librazh. Ish deputeti Aurel Bylykbashi dhe 3 zyrtarë të PD-s janë lënë të lirë, ndërsa për 4 zyrtarët e tjerë është vendosur masa e sigurisë arrest në burg. Partia Demokratike ka cilësuar gjyqfar si bërë me urdhër të Ramës. Gjykata e Elbasanit ka vendosur që të lërë në burg 4 prej 7 drejtuesve të Partisë Demokratike në qarkun e Elbasanit, të cilët u arrestuan për protestën e palishme të 13 qershorit në hyrje të Librazhdit. Nga ana e prokurorisë është kërkuar burg për 5 prej tyre, por gjykata ka vlerësuar masën e sigurisë arrest me burg për kryetarin e degës së PD-s në Librazhd, Bujar Vreto, kreun e PD-s në Prenjas, Arjan Kariqi, si dhe për 2 prej mbështetësve të Partisë Demokratike, Bujar Kojku dhe Dashamir Boja, ndërsa për ish deputetin e Partisë Demokratike Aurel Bylykbashi është dhënë masa e sigurisë detyrim paraqitje. Po kështu, detyrim paraqitje nga gjykata e Elbasanit është vendosur edhe për sekretarin e Partisë Demokratike në Librazhd, Erlin Gurra, dhe sekretarin e Partisë Demokratike në Prenjas, Leonardo Zuni. Jashtë dyerve të gjykatës, 2 ish deputetët e Partisë Demokratike, Edmond Spau dhe Luciano Boçi, e kanë cilësuar një gjyqfars që është bërë me urdhër të Edi Ramës. Gjyqfars i zhvilluar sipas urdhrave porosive të marra nga Edi Rama. Kujtojnë se me vendime të tilla do të trëmbin opozitën, përkundrazi nesër do të na ketë edhe më shumë në të gjithë Shqipërinë, kudo ku shkon Edi Rama, për ta kundërshtuar dhe për ta detyruar të japi dorëheqje. Kemi mbajtur shënim emrin e komisarit policisë Librazhdit, Bedri Hasanaj, si dhe emrin e prokurorit të çështjes Ridvan Sukaj. Ka ardhur koha që gjyqjet politike të marrin fund dhe ata të cilët iniciojnë këto gjyqje politike mbajnë përgjegjësi. Rama mendon që do zbe qëndrimin ton, qëndresën ton, por t'jeti bindur që, siç e kemi deklaruar, nuk i ndahemi këmba këmbës deri në shkullin e tij nga karritja e pushtetit. Sipas policisë, arrestimi dhe procedimi i këtyre personave u bë pasi në datën 13 qershor rreth orës 18 ata u grumbulluan te kryqëzimi i Porrenjasit në hyrje të qytetit të Librazhdit, duke tentuar që të bllokonin rrugën nacionale Elbasan-Librazhd për të penguar eskortën e kryeministrit. Po sot 3 persona janë proceduar penalisht nga policia e Korçës pasi hodhën stende të forta në drejtim të eskortës së kryeministrit. Procedimi ndaj 3 protestuesve të Partisë Demokratike, MH 34 vjeç, SS 34 vjeç dhe L 37 vjeç, erdhi pas analizimit të pamjeve filmike. 3 protestuesit e Partisë Demokratike akuzohen për kundërshtim të forcave të policisë. Gjykata e Elbasanit ka vendosur masën e sigurisë arrest shtëpie për Suela Mustën dhe Adem Boriçin, të cilët ranë në pranga 2 ditë më parë pasi akuzohen se kanë ndikuar në dhënien e licencës së transmetimit kablor të fisit Çapja, si dhe në disa persona të tjerë në Tropoj, ndërsa për 6 persona të tjerë është vendosur arrest me burg. Për Florenc Çapjan, i arrestuar nga forcat speciale të policisë së shtetit në akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë, masa për të jepet të hënën. Operacioni Krasta u finalizua pas disa viteve hetime dhe nga të cilat u mundsua dokumentimi dhe i 3 ngjarjeve kriminale të ndodhura vite më parë në Elbasan, ku implikohen edhe pjesëtar nga fisi Çapja për hakmarrjet me familjen Mema, dhe gjithashtu u zbulua dhe goditet dhe një rast korrupsioni i kryer nga punonjës shtetëror të Amas.
Në ambientet e portit të Durrësit në prani të trupit diplomatik në Shqipëri u prezantuan kërkimet nënujore në ujërat shqiptare. Prezantimi u hap nga kryetari i Këshillit Shkencor të UNESCO për pasuritë nënujore botërore aurontare me një historik të shkurtër të kërkimeve detare në Shqipëri. Hapësira nënujore e Bregdetit shqiptar është një trashëgimni kulturore nënujore shumë e pasur, e cila nëse do të dokumentohej, certifikohej dhe ekspozohej, do të ishte një aset i jashtëzakonshëm për turizmin e Shqipërisë. Kështu është shprehur studiuesi Jim Gold gjatë prezantimit për trashëgimnin kulturore nënujore, të organizuar nga Fondacioni Nautical RPM dhe Aurontare, kryetari i trupit këshilldhënës dhe teknik të konventës së UNESCO-s për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore nënujore. Tare tha se duhet urgjent të realizohet dokumentimi dhe ekspozimi i trashëgimisë nënujore, pasi ajo po kërcënohet nga gjuetarët e thesareve. Është një ekspeditë e rrallë për Shqipërinë, ka rreth 12 vjet që kryhet në territorin shqiptar. Të dhënat e ardhura nga zbulimet e kësaj ekspedite janë shumë interesante, të cilat mund të ndryshojnë dhe historinë antike të brigjeve shqiptare, sidomos në marrëdhëniet me historinë e perandorisë romake, por e gjithë kjo pjesë pozitive duhet përkthehet në realitet. Në ruajtjen dhe mbrojtjen e pasurisë nënujore ka shumë vend për të përmirësuar si në anën legjislative, pra pjesa legjislative, por dhe në pjesën praktike të ruajtjes së pasurisë. Ndërsa arkeologu Neritan Ceka e vuri theksin tek studimi dhe certifikimi i trashëgimisë historiko-kulturore. Mendoj që së pari ka mbetur shumë, është nga pasuritë ende të paprekura, veçanërisht në fushën ku po punojmë me institutin. Zbulimet janë fantastike, janë një numër i madh anijesh antike të mbytura, ku druri natyrisht është shpërbër, por gjithë materialit tjetër, amforat janë në fundetit, janë qindra amfora, duke filluar nga shekulli 7 para erëson deri në shekullin e 4-5 të erëson, që presin të ngrihen, të trajtohen kimikisht edhe pastaj të ekspozohen në një muze. Në prezantimin e botës nënujore, ishin të pranishëm ambasador në Shqipëri të Spanjës, Kroacisë, Italisë, Rusisë dhe Japonisë, si edhe disa përfaqësues nga agjensitë qeveritare shqiptare. Vizitorët u trajnuan në një turne të anijes kërkimore RPM Hercules dhe një prezantim të historisë RPM të punës studimit në mesdhe nga Jim Gold. Në këto ditë të nxehta vere, shtëpia e birrës ka mirëpritur qindra turistë vendas dhe të huaj që kanë zgjedhur të kalojnë fundjavën në qytetin e Korçës me gatimet tradicionale dhe shije në të parës birrë shqiptare, Birra Korça. Këto ditë të nxehta vere, restoranti Shtëpia e Birrës ka mirëpritur qindra turistë vendas dhe të huaj, të cilët kanë zgjedhur të kalojnë jo vetëm fundjavën në qytetin e Korçës, por të shijojnë gatimet tradicionale me shijen e të parës birrë shqiptare, Birra Korça. Restoranti ofron një panoramë breslëndse nën freskinë dhe tingujt e muzikës live. Turistët, të cilët e vizitojnë shpesh Korçën, e konsiderojnë të pakuptimt vizitën në këtë qytet, nëse nuk bëjnë ndales në vendin ku e para birrë shqiptare merr tjetër kuptim. Unë jam nga Tirana, shpesh vi, më shumë unë përqejt Kërnackën, edhe birra është shumë e mirë, birrë Korça. Mosha digët. Ne kemi ardhur nga Tirana dhe nuk e kemi të shpesh këtë ardhjen, por sot që kemi ardhur po e shijojmë shumë dhe birra është e mrekullueshme. Të gjitha që kanë mashtruar deri tash, tradicionale janë, po janë shumë të shijshme dhe të mira, mrekullueshme janë gjitha. Birra Korça është një aset, një mrekulli për Korçën. Si për korçarët vendës, ashtu dhe për ata që vinë, si turistë apo miq të Korçës. Edhe lokali këtu ku shërbehet është lokali mrekullueshëm, me gatime të mira, me shërbime të mira, me një fjalë, këtu i ke të gjithë të mirat. Kam ardhur këtu 2 herë tash nga Australia, edhe ardha të shikoj si është vendi i babit. Se babi ardhi aty në Australi, vajti në Australi në 1928. Kjo natën edhe mbrëm që është këtu, edhe që shumë bukur.
Mikpritja, shërbimi, gatimet tradicionale dhe pamja që ofron shtëpia e birrës kanë entuziazmuar çdo turist, të cilët kanë rendur të darkojnë deri në orët e vona të natës, nën tingujt e muzikës live, serenatat korçare dhe mbrëmjet e freskëta në këtë vend, turistët i konsiderojnë të magjishme. Mbrëmjet janë të veçanta në qytetin e Korçës, por ato mbeten në kujtesë kur bëhen bashkë me shijen e birrës Korça, shërbimin special dhe natyrën mbreslënse që të lë vetëm ky vend, shtëpia e birrës. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ka nxitur vendet anëtare të BE-s që do caktojnë datën e nisjes së bisedimeve për anëtarësim. Zaev i ka kujtuar Unionit se hapja e negociatave nuk është anëtarësimi menjëhershëm dhe se ky proces ka shumë rëndësi për Shkupin, i cili ka përmbushur detyrat duke ndryshuar emrin. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev u ka bërë thirrje vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që të caktojnë datën e nisjes së bisedimeve për anëtarësim në BE. Proces ky në për të cilin duhet të kaloj vendi në rrugën e anëtarësimit të plot. Ne kërkojmë datën e bisedimeve dhe jo anëtarësim të menjëhershëm. Ne kërkojmë që të vlerësohet angazhimi që kemi bërë. Bashkimi Evropian është tërheqës për ne dhe kjo na motivon. Deri tani ne kemi bërë shumë dhe kemi besim te Europa. Ne ndryshuam emrin dhe ruajtëm identitetin, deklaroi Zaev nga Austria, ku ndodhet për vizitë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, siç ka njoftuar kabineti i tij, ka takuar komisionerin për zgjerim Johannes Hahn, të cilit i ka thënë se marrja datës për fillimin e negociatave do të jetë e rëndësishme për vendin, sepse do të jetë motiv shtesë për vazhdimin e zbatimit të reformave në të gjitha fushat me ritëm më të përshpejtuar. Komisioneri Hahn, siç thuhet në njoftim, ka përgëzuar Maqedoninë e Veriut dhe kryeministrin Zaev për punën e bërë, e cila sipas tij duhet të vlerësohet nga BE-ja.